Ka shumë dalime midis njerëzve të zakonshëm dhe mbretërve të drogës. Jo vetëm që kanë jetën plot dhunë dhe ngjarje të papritura, pasi kur nuk e din se kur policia do t'i godas nga dera, shtëpitë e tyre gjithashtu janë shumë herë më të bukura nga tonat. Si quajnë njerëzit, tora narkotike, arkitekturat për zotërit e drogës mendohen si rezidenca me pishina, makina luksoze, kalime sekrete, madje edhe tunelet e tyre kanë ajër të kondicionuar dhe pothuajse dihet një pasuri e famshme. Prandaj, bashkohuni me ne që të hedhim një vështrim brenda disa prej shtëpive më të diskutueshme të mbretërve të drogës që kanë ekzistuar ndonjëherë. Joaquin Guzman. Joaquin Guzman, i njohur gjithashtu si El Chapo, është një nga mbretërit më të njohur të drogës dhe publiku ka qenë duke u përpjekur për të parë shtëpinë e tij për shumë vite. Kjo më në fund ndodhi pas arrestimit të tij të fundit në vitin 2016. Por pse u desh kaq shumë? Guzman u arratis dy herë nga një burg i sigurisë së lartë dhe nëse nuk jeni të njohur me historinë, ai ishte lider i organizatës së fuqishme kriminale të njohur si Karteli Sinaloa dhe shumë e quajnë atë një nga bosët më të mëdhenj të drogës në kohën tonë. Ai u vlerësua gjithashtu si një nga njerëzit më të pasur në tokë. Pasuria e tij neto vlerësohet rreth 1 miliard dollar. Shtëpia e tij është mjaft unike, me pamje të zakonshme nga jashtë, por përmban një dhomë zhveshjeje me një pasqyrë që të çon në një portë të fshehtë, e cila të drejton në një tunel deri te sistemi kullimit të qytetit. Ky është vendi ku ai arriti të fshihej para se të kapej, dhe kjo nuk është e gjitha. Pasi policia bastisi shtëpinë e tij, fotot nga pjesët e brendshme të rezidencës u postuan në internet dhe mund t'ju habisin se sa gjëra zotëronte në të vërtet Guzman. Policia gjeti një vask të nxehtë të vendosur në një kafene të krijuar në tunel. El Chapo gjithashtu kishte shumë vepra arti të vjedhura në posedim të tij, si dhe kafshë egzotike si në kopsh zoologjik. Imagjinoni se si do të ishte nëse do të kishit një panter të zezë. Ai gjithashtu kishte një tufë armatimesh dhe shumë para, si çdo dileri mirë droge do të kishte, dhe ishin të përhapura kudo. Duhet të jetë një luftë e vërtet kur ke aq shumë para sa nuk je vërtet i sigur se çfarë të bësh më to. Kështu që thjesht i ngrubullon kudo. Megjithse ai kishte paguar zyrtare lokal dhe komandantët ushtarak, fshinjët përfunduan duke e kishtrajtuar rezidencën e tij, e cila u bastis më 8 janar 2016. Gjë që ju lë të pyesni veten se sa mirë njihni vërtet fshinjët tuaj. Rakesh Yotisaran. Disa mbretër droge bëhen vërtet kreativ me mënyrën se si e marrin paratë tyre dhe Rakesh Yotisaran nuk shiti thjesht drogë në cepat e rrugëve dhe më pas të gjente rrugën drejt pasurisë së tij. Ai gjithashtu kishte një farmaci online që shiste pilula me vlerë miliona dollar në internet dhe thuhet se fitonte mesatarisht 50.000 dollar në ditë, që nuk është një marrëveshje e keqe. Me paratë që fitoi, ai bleu një rezidencë 1.2 milion dollarshe, 22.000 metër katror në Arlington, Texas, dhe ishte vetëm disa mile larg nga stadiumi Cowboy. Tani, këtu janë vetëm disa nga gjërat që ju do të gjenit nëse do të hynit në rezidentën e Rikishit, me pllaka mermeri të ngrohur me 5 ogjaqe, një pishinë të brendshme, murale të pikturuara me porosi dhe çdo dhomë, ka dritare të mëdha dhe oborri përparëm ka një kopsh të madh. Vetë rezidenca ka 7 dhoma gjumi, 4 banja dhe një teatr shtëpie, një sauna, një studio vallëzimi dhe një bibliotekë private. Jo shumë pak për një mbret droge. Që nga arrestimi vitit 2005, shtëpia e tij është nxjerrë në akant me një vlerë prej 3.7 milion dollarësh. Paul Yearsley. Nëse këto fakte nuk ju kanë manitur ende, të tjerat me siguri do ta bëjnë këtë. Çfarë ndodh kur ju keni aftësi të manitshme projektuesi dhe male me para për të shpenzuar mirë? Më lejoni t'ju them se çfarë ndodh. Njerëzit dhe ata fillojnë të pyesin se ku i keni grumbulluar të gjitha parat tuaja, dhe kjo është ajo që i ndodhi Paulit, mbretit të radhës të drogës. Duket si përrall nga jashtë. Kjo shtëpi 9 milionë gjysmë dollarshe në Manchester, në Mbretërinë e Bashkuar,
përmbante një pishin madhështore dhe banja të punuara me plaka mermeri, një sauna, një bar privat dhe një teatr luksoz. Rezidencën në vitin 2009 e shfaqën edhe në një revistë, dhe kjo e bëri Agjencinë Britanike të Krimit të pyeste se si në botë një njeri si ai arriti të merrte kaq shumë para. Djali ishte një fshin me yje të futbollit dhe i pretendoi se ai mori parat nga shitja e shtëpive për futbollistët dhe se ishte një manjat pronash. Por ka më shumë për parat e tij, pasi rezultoi se për vite lishte boss droge dhe ai madje pranoi se furnizonte 330.000 pound me marijuanë. Është një sasi shumë e madhe dhe shtëpia e tij është në shitje për gjysmën e shumës që ai e bleu, për shkak të mirëmbajtjes së vazhdueshme që kërkohet. Këtu e morëm një mësim. Kur fitoni para të paligjshme, përpiquni të mos mburreni dhe bëni sesione fotografisht të shtëpisë suaj dhe një revistë, sepse thjesht nuk e dini kur se kush po shikon dhe nëse asgjë tjetër, karma do t'ju marrë përfundimisht. Si thoni për pak komedi? Okej, po ju them një barsalet. Justin Bieber. Po bëjmë shaka. Por ka lidhje me bosin tjetër të drogës, sa do e çuditshme që mund të duket. Luciano Pezzo. Luciano Pezzo ishte një nga trafikantët më të suksesshëm të drogës në Brazil dhe pas një pastisjeje masive të nëntorit 2010 në Komplekso de Alemeo, një lagje famkeqe në Rio, policia braziliane gjeti rezidencën e tij të fshehur në mes të varfërisë. Luciano ishte një nga trafikantët kryesor të drogës në Brazil dhe ju deshën 2600 policë dhe operativ të ushtrisë për të çarë në përmuret e pallatit të tij. Ata tha se nuk kishte pastisja e parë dhe definitivisht jo e fundit, por ata zbuluan diçka që ishte vërtet befasuese dhe shumë më e mirë se çdo teatr në shtëpi, makinë luksoze apo edhe një pishinë. Luciano, duke se kishte një dashuri për pikturat murale. Ndoshta nuk do ta besoni, por fillon me J dhe mbaron me Justin Bieber, është e drejtë. Është një krijim i kopertinës së albumit të tij, One Time, dhe nuk mbaron me kaq. Murali kishte dy vrima të mëdha në të, dhe sipas disa raporteve, është vendi ku ai mbante drogën dhe armët. Një mur përballë muralit të Justin Bieber kishte emrin e Bieber plot me zemra. Jo, nuk po bëjmë shaka. Pasi rezulton se Luciano ka rekrutuar shumë fëmijë në një biznes kontrabande dhe disa prej tyre madje mund të kenë qenë fansa të Justin Bieber. Tani, ndërsa shpresojmë që ata fëmijë janë mirë këto ditë, mendimi një posteri të lavdëruar të Justin Bieber në një rezidencë të mbretërve të drogës është thjesht disi qesharake dhe duket se sa fansat e Justin Bieberit nuk kanë kufi. Luciano nuk kishte një pseudonim zyrtar, por duke gjykuar nga këto gjetje, besimtari duket si një zgjedhje e përshtatshme. Pablo Escobar. Dhe më pas, sigurisht që është bosi kolumbian i drogës, Pablo Escobar, ndoshta një nga bosot e drogës më të njohur në planet. Ambicia e tij dhe pamëshirshmëria e bëri atë një nga kriminalët më të pasur, më të fuqishëm dhe më të dhunshëm të gjitha kohërave. A ishte sa i admiruar, po aq edhe i friksoheshin dhe sigurisht që nuk doje të kishe të bëje me anën e keqe të Escobarit. Njeriu që qëndron pas thënies së famshme për misitë e pabesa, është gjithashtu njeriu pas tregtisë së kokainës në Kolumbi. Escobar fitoi para dhe vrau njerëz për para. Ai kontrollonte mbi 80% të tregtisë së kokainës në Shtetet e Bashkuara dhe kjo nënkupton një shumë të madhe parash, shumë prej të cilave shkuan direkt në shtëpinë e tij. Ai ndërronte për pasurinë që në moshë të re dhe donte të bëhej presidenti i Kolumbisë, por se jeta mori një rrugë paksa të ndryshme kur ai filloi të vihte makina dhe më vonë u bashkua biznesit të kontrabandës në Kolumbi, duke fituar deri në 420 milion dollar në një javë. I quajtur si një nga 10 njerëzit më të pasur në tokë nga revista Forbes, Escobar po notonte në para. Ashtu si xhaxhaj Scrooge, dhe ai nuk u përmbajt nga shpenzimet. Shtëpia e tij njihej si Hacienda Napoles, e vendosur në Miami dhe madje përfshinte një kopsh zoologjik plot me kafshë egzotike, padyshim që është një nga shtëpitë më të famshme të baronëve të drogës. Dhe mund të gjeni shumë foto që tregojnë pronën, pasi policia e kishte bastisur atë.
Escobar zotëronte gjithashtu disa makina luksoze dhe pasuria e tij madje kishte një pistë demash së bashku me një pistë garash me go-kart. Megjithse nuk mund ta imagjinojmë që Escobar të ishte mbi një makinë go-kart, ai madje kishte një pistë private për avionët e tij, në mënyrë që të mund të bënte punën e tij me kontrabandën e drogës edhe më të lehtë për veten e tij. Përgjatë viteve, shumë artistë, si modele dhe të famshëm, fluturuan në shtëpinë e tij për t'u shoqëruar me Pablon, dhe ai ishte i njohur në çdo biznes që mund të imagjinohej. Edhe pas arrestimit të tij, qeveria, për disa arsye, lejoi Escobar të ndërtonte burgun e tij luksoz, të cilin ai e quajti La Catedral. Punojësit e tij ishin rojet e tij dhe burgu kishte një kazino, një spa dhe një klub nate. Kështu që duke si kur ky mbreti i drogës i bëri shumë mirë vetes. Pas arrestimit të tij, pasuria ishte aq e vështirë për të mbajtur sa qeveria t'i adhuroi kopshtin zoologjik kopshteve zoologjike kolumbiane dhe ndërkombëtare pas vdekjes së tij. Tani, vetëm për të patur një ide. E gjithë prona e tij ishte 9 herë më e madhe se parku qendror i New Yorkut dhe ndoshta ka shumë vende të fshehura ende të pazbuluara. Shtëpia e dikush me Escobar ishte gjithashtu diku një park i cili tërhiqte rreth 50,000 vizitor në vit, dhe në vitin 2016 ata filluan ta shohnin atë duke zbuluar një kasafort sekrete metalike nën beton me peshë rreth 700 pound. Kasaforta tani është në duart e pronarëve të pronave dhe ne jemi të sigurt që Escobar kishte shumë sekrete të tjera brenda rezidencës së tij. Kështu që është vetëm çështje kohe para se të zbulohen. Dhe tani për një përmendje nderi, rezidenca e Tony Montanas, Scarface. Sigurisht që Tony Montana është një personazh i trilluar si zoti i drogës, por shtëpia e tij ishte aq mbreslënëse saqë ne e kemi shtuar në listën tonë. Prona prej 10 hektarësh është e vërtetë dhe vetë rezidenca ka rreth 10,000 metra katror dhe është ende në treg për 35 milion dollar. Çmimi duket aq ekstrem sa askush nuk është me të vërtetë i gatshëm ta blejë atë. Rezidenca u ndërtua në fillim të viteve 1900, por që atëherë është rinovuar. Oborri i përparëm përmban shatërvan dhe shumë arkitekturë të stilit persian, ndërsa pjesa tjetër e pronës së tij, dhomat e gjumit, kanë më shumë një dekor modern. Me ndikime të përzierë romake dhe të lindjes së mesme, pjesa e pasme e shtëpisë është po aq përradhore sa tregohet në skenën e dasmës së Scarface. Është një parajsë për të jetuar dhe jo vetëm për bosët e drogës. Dhe sigurisht disa bosë droge, thjesht nuk kishin fati të kishin një shtëpi, edhe pse jemi të sigur se do të dukeshin të mrekullueshme. Ndoshta flasim për ato si mbretëresha e famshme kokainës Griselda Blanco, Daniel Barrera, që dogji gjurmë dhe gishtave të ti për të bëri pa gjurmueshëm, ose George Jacob Jung, i njohur gjithashtu si El Americano, dhe lista e mbretërve të drogës vazhdon e vazhdon, dhe me gjithse sekretet e kushteve të tyre të jetesës nuk kanë arritur ende në rrjetet sociale, ne jemi të sigur që policia ka parë shumë gjëra misterioze gjatë bastisjeve të tyre. Kështu që pyetja që lind natyrshëm është se çfarë do të blini nëse do të kishit të gjitha ato para? Na tregoni në komentet më poshtë dhe ndërsa jeni këtu, mos harroni të bëni subscribe kanalin për më shumë video në të ardhmen.